policia Kosovës urnani? Krejt me kome kohëm këtë vend, krejt. Krejt këtë spitalin këtë kohë, të asishtë normal. Krejt komplet qa kohëm i kohëm të. Një telefonat të ngjashme e pranoi të martën policia Kosovës. Ata u alarmuan nga ky kërcënim dhe nisën më njëherë njësitet për të ofruar siguri. Polis special u vendosën në përhyrje të qendrës klinike universitare në Prishtinë. Një patrull qëndronte tek emergjenca, ndërkohë që ishin shtuar patrullimet e policëve në këmbë. Situatë e tillë u pa edhe në verije në jug të Mitrovicës, po ashtu edhe në peje voshtre. Për rritjen e nivelit të sigurisë në spitalet kosovare, ministri i Shëndetësisë Arben Vitia tha se nuk ka vend për shqetësim. Duke pas parasysh se për një kohë fatkeqësisht këto masa nuk janë respektuar ashtu sa duhet, ne kemi marrë masa që mos jetë edhe institucioni shëndetësor një nga shpërndarësit. Mirpo ndryshe i deklaroi klanit zëdhënës i policisë Kosovës Baki Kelani. Ai konfirmoi se policia u dërgua nëpër institucione shëndetësore për shkak të një kërcënimi. Policia e Kosovës me kohë ka ndërmarrë masat parandaluese dhe të sigurisë, pas sigurimit të një informate që ndërlidhet me kanosje, përderisa janë ndërmarrë të gjitha masat policore. Situata vlerësohet e qetë dhe nuk ka vend për asnjë shqetësim nga ana e qytetarëve. Po ashtu, Kelani tha se me këtë rast janë duke u marrë të gjitha njësitet për kace.